Përshëndetje të dashur maturant, kudo që ndodheni në këtë moment. Unë jam Buqja, jam udhëhecse e qendrës karrierës në Universitetin Europës Juklindore. Fillimisht, shpresoj që kjo video t'ju gjej shëndoshe mirë. Së dyti, uroj që të gjithë së bashku të mund të te kalojmë sa më shpejt kohën e COVID-19 me qëllim që t'i rikthehemi për ditëshmëri sonë. Besoj që ndrimi në shtëpi gjatë gjithë kësaj kohë na mësoi të reflektojmë për veten tonë. Andaj, ajo çka unë do të kërkoj nga ju të dashur maturant, është të mendoni vetëm 5 minuta për veten tuaj, duke i dhënë përgjigje pyetjeve shumë thjeshta, njëkohësisht dhe esenciale për ju. Çka dëshironi ju dhe çka pas përfundimit të shkollës së mesme? Dëshironi të vazhdoni studimet? Nëse po, atëherë ku? Nuk dëshironi të vazhdoni studimet? Do të shpërnguleni jashtë shtetit, në Gjermani, Itali, Amerikë, apo diku ku ju keni familjarët tuaj, dëshironi të vazhdoni të punoni, apo thjesht nuk keni menduar akoma asgjë. Nëse të gjithë këto pyetje rrotullohen në kokën tuaj, besoj që nëpërmes të prezentimit të radhas, ne, përfaqësues të Universitetit Europës Juklindore, të mund t'ju ndihmojmë me qëllim që ju ta gjeni veten tuaj në karrierë dhe në të ardhmen. Prezantimi i radhës do t'jetë i bashkangjitur me tekst dhe foto, me çrast ju do të keni mundësi ta ndalni videon, të lexoni tekstin që është aty, t'i shihni video fotot dhe më pastaj të mund të bëni një kërkim në internet ku ne kemi të postuara materiale. Pika e parë që unë ju sugjeroj të bëni është të vizitoni webfaqen e universitetit ton www.cu.edu.mk. Me çrast në çdo kohë do të keni materiale të përditësuara. Gjithashtu mund të na ndiqni në Facebook, në LinkedIn dhe të gjitha rrjetet e tjera sociale ku frekuenton normalisht rinia. Për gjithë ata që dëshirojnë të vazhdojnë studimet, do me thanë pas përfundimit të shkollës suaj të mesme, cikli i parë që do të ndesheni në universitet është cikli deri diplomik. Dhe këtu, në universitetin ton, ju keni mundësi të ndiqni studimet me sistemin 3-vjeçar apo 4-vjeçar. Ndryshe thënë, me 180 apo 240 kredi. Të gjitha ata që do t'i vazhdojnë studimet me sistemin 3-vjeçar, më pas mund të vazhdojnë magjistraturën plus 2, dhe të tjere që ka regjistruar sistemin 4-vjeçar, vazhdojnë magjistraturën plus 1 vit. Kategoria e tretë, të gjithë studentët që dëshirojnë akoma më tepër ta zhvillojnë veten karrierën e tyre, mund të ndjekin studimet e doktoraturës në Universitetin Europës Juklindore. Normalisht një maturant që dëshiron të vazhdojë studimet, pyetja e parë që intereson është cilat janë programet apo drejtime që ofrohen në universitet. Tek Universiteti Europës Juklindore keni gjithsej 5 fakultete. Besoj mund të arrini ta vëreni edhe nga këto 5 rrath. Fakulteti i Drejtësisë, me drejtimet, studimet të drejtësis, kriminalistik dhe siguri, si dhe një drejtim inovativ dhe interesant, informatika juridike. Unë ju sugjeroj të pyetni profesorët, të gjitha ta që studiojnë në universitetin tonë, që kanë diplomuar, me qëllim që të keni një përshkrim më të lehtë për para se të vendosni drejtimin apo studimet që ju do t'i vazhdoni. Fakulteti i dytë është Fakulteti i Biznesit dhe Ekonomisë, me drejtime Biznes dhe Ekonomi, në kuadër të cilës keni Menaxhmenti dhe Marketingu, Financa dhe Kontabilitet apo Pastër Ekonomi, keni drejtimin Financa dhe Banka, do me thanë drejtimi i dytë, si dhe ndërmarrësia, drejtimi i cili zakonisht finansohet nga kompanit apo institucionet me të cilet ne kemi bashkëpunim, për të cilën do të flasë edhe më vonë. Fakulteti i tretë është Fakulteti i Shkencave Shoqërore Bashkëkohore, në kuadër të cilit funksionojnë drejtimet Menaxhmenti Publik dhe Administrata, me drejtimet Menaxhimi Publik dhe Politika Publike, Menaxhimi Organizatave Jo Qeveritare. Drejtimin e dytë e keni Shkenca Politike dhe Marrëdhënie Ndërkombëtare, me drejtimet Shkenca Politike apo Pastër Marrëdhënie Ndërkombëtare, si dhe drejtimi i tretë, Puna dhe Politika Sociale. Ju lutem ndiqni webfaqen në universitetit tonë, në kuadër të gjitha fakulteteve keni drejtimet e caktuara dhe lëndët qoftë ato obligative apo zgjedhore që ju do t'i ndiqni në Universitetin Europës Juklindore. Për çdo lëndë keni nga një paragraf që besoni do t'ju ndihmojnë shumë për para se ju të vendosni atë që do të studioni. Fakulteti i katërt i radhës është Fakulteti i Shkencave dhe Teknologjive Bashkëkohore, që tek populli i jo njihet si Fakulteti i Informatikës.
në kuadrë të të cilit keni drejtimet, shkenca kompjuterike, inxhinieri kompjuterike, informatika e biznesit dhe arhitektura dhe dizajni, drejtim ky i cili është në akreditime SIPR. Vlen të përmendet në këtë rast, studentët që regjistrohen në universitetin ton mund të ndjekin studimet të gjitha në gjuhën shqipe, në gjuhën maqedonase apo angleze. Me këtë rast, shembull, një student që studion informatik mund të ndjek studimin në gjuhën angleze, dhe në fund, për posë të diplomas në informatik, a i ka shkatsi, posedon shkatsi edhe në gjuhën angleze. Drejtimet të këtila, të me thënë të qëndiqe në gjuhën angleze, i keni edhe në fakultetet e tjera. Si dhe fakulteti i radhës, si PESTI, fakulteti i gjuhëve, kulturave dhe komunikimi, që kam baruar dhe unë, në kuadrë të të cilit keni drejtime gjuhë dhe letërsi angleze, gjuhë dhe letërsi gjermane, si dhe komunikimi ndërkombëtar. Zyra e karierës mban llogari për atë se ku punojnë studentët pas diplomimit. Do të thënë, marrin në telefon një nga një të diplomuarit gjenerat pas gjenerate. Sipas analizës së fundit, mbi 60% janë punësuar më njëherë pas diplomimit dhe në përqindjen 40 keni një kategori të cilët nuk kërkojnë punë për shkak se dëshirojnë ta bëjnë magjistraturën dhe mos punojnë dhe një kategori tjetër që normalisht janë në kërkim sipër të punës. Nuk e di nëse keni pas rasta vizitoni Universitetin e Europës Juglindore ndonjëherë, është një kampus shumë i bukur, i integruar, të me thënë keni gjithë shka në një vend, unë shpresoj që Covid kaloj sa më shpejt dhe ju të mund nga vizitoni neve, kampusi kryesor është në Shkup dhe të gjitha në Tetov më falni, dhe të gjitha drejtime tjera i keni edhe në Shkup. Objektet dhe ngjyrat kanë identifikime të caktuara, për shembull ngjyra portokalli janë ngjyrat e konvikteve, ekzistojnë gjithsej shtatë ndërtese me 450 shtretër. Ne kemi zgjedhur për t'ju prezantuar disa nga fotot që besoj do t'ju duken interesant. Dhe foto të kampusit që thash në Shkup që vërtet është shumë i mirë i pajisur me teknologjinë më të mirë të mundshme. Studenti që vendos të regjistrohet në universitet, normalisht i intereson edhe çështja e bibliotekës, tek ne keni mundësi për sallat leximit, do të thënë shumë të mira, keni librat në versione të printuara, po një përparësi shumë e mirë është ndjekja e materialeve elektronike. Do të thënë biblioteka universitetit ka bashkëpunim me biblioteka tjera universitare ndërkombëtare, me shra studenti prin në shtëpi, për shembull, kontrollon materiale elektronike, që i ndihmojnë teksa përpilon një punim seminarik apo teksa mëson. Pik tjetër me rëndësi që ndoshta në këtë rast më tepër u intereson prindërve tuaj, është shërbimi i sigurisë, tek ne ekziston siguria 24 orë, për posë kamerave janë persona të cilët vërtet kujdesen ju të jeni sigur teksa studioni në universitet, apo edhe ata që jetojnë. Ne kemi fatë, kemi një mes vërtet moderne studentore, ata të cilët studiojnë në Universitetin e Europës Juglindore mund të shfrytëzojnë edhe kushtet e terreneve sportive, që këtë rast janë ato të futbollit, për shembull kyçja në ping-pong, për shah ose edhe fitness qendra që ekziston në Universitetin e Europës Juglindore. Folëm për fakultetet, folëm për mundësi që i ka universiteti jon, një pikë shumë e rëndësishme, e dyta me radhë që do e kisha theksuar, është qasja e personalizuar. Vërtet që universiteti ka gjithçka të integruar në një vend, mirëpo çdo student ka një ID kartel me të cilën ai vet identifikohet. Me kartelën regjistron provimet, me kartelën regjistron orarin, hyn në orë, do me thanë merë materialet online në përmes të sistemit Google Classroom që komunikojnë profesorët, edhe mundohemi që çdo studentit i ofrojmë një mentor apo tutor i cili do të ndjek zhvillimin akademik të studentit pre vitit par e deri sa të diplomoj, normalisht duke i asistuar që të i kaloj vështirësi që ndoshta i has deri sa studion. Pika e radhës me rëndësi është pika e bursave, do më thanë e treta me rëndësi. Ekzistojnë disa kategori të bursave. Kategoria e parë e bursave është kategoria e studentëve me not 5.0 për 4 vite. Do më thanë të gjitha ato që kanë dëftesa 5.0 për 4 vite kanë lirim financiar 60%, ndërsa të gjithë maturantët të cilët për 4 vite kanë dëftesa me not mesatare 4.5 kanë lirim financiar 40%. Nëse ndajmë për fakultete,
ata të cilët regjistruan në fakultetin e biznesit dhe të informatikës, u vjen të paguajnë nga 360 euro në semester, ose nëse ndajmë në muaj nga 60 euro në muaj. Dhe studentët që regjistruan në tre drejtime tjera, në fakultetin e gjuhëve, në fakultetin juridik dhe shkencave shoqërore, u vjen të paguajnë nga 260 euro në muaj në semester, apo 43 euro në muaj. Kategoria e dytë që thamë duhet keni notë mesatare 4.5, studentët e fakultetit biznesit dhe të informatikës paguajnë nga 540 euro në semester ose 90 euro në muaj dhe tre fakultetet e tjera u vi të paguajnë nga 390 euro në semester apo 65 euro në muaj. Kategoria e dytë e bursave është bashkëpunimi që ne kemi me komunitetin e biznesit apo organizatat jo qeveritare, janë ato që vendosin standarde për të finansuar studentët që vërtet kanë kualitet. Kategoria e tretë është një mundësi shumë e mirë për të shfrytzuar punë dhe studime, do me thamë paralelisht edhe punoni edhe studioni në Universitetin Europës Juglindore, normalisht ju punoni kur nuk studioni, mund punoni në qendrën kompjuterike, mund punoni në bibliotek, në qendrën e karierës, dhe në fund, për post diplomës universitare, ju mund meni 2-3 vite për voj pune që besomni punën e keni të garantuar për shkak se keni për voj. Dhe kategoria e katërt me radhë është ndihma financiare për fëmijën e dytë ose tretë i cili studion në Universitetin e Europës Juglindore. Të gjithë ata që janë njohës mirë të gjuhës angleze dhe dëshirojnë të përjetojnë jetën studentore vërtet, diku jashtë shtetit tonë, është programi Erasmus që zakonisht shfrytëzoi një mundësi të tillë rreth 60 student në vit. Do të thënë me gjitha universitetet europiane që ne kemi bashkëpunim, në këtë rast Universitetet Slovenisë, Suedisë, Luksemburgut, Spanjës, Gjermanisë, Austrisë dhe Francës, ju bëni këmbim një muaj, një semestër në këto universitete. Edhe kundërta, kemi pas rast për shumë student nga Franca, nga Gjermania, nga Rusia, të cilët kanë ardhur për këmbim studentor në Universitetin Europës Juglindore. Për pos asaj, tani më kemi bashkëpunim edhe për punë, do me thanë, ta kryejmë praktikën në institucionet europiane, me që rast 15-20 student e shfrytëzojnë këtë mundësi që është shumë e mirë. Programi Erasmus i mbulon 470-520 euro në muaj për studente që e shfrytëzojnë këtë mundësi. Tani më të njëjtit kanë të drejtë të punojnë nga 15 orë në javë. Në me thanë, i thamë fakultetet, i thamë bursat, i thamë kushtet mundësi që janë tek ne, është radhë të flasim dhe për profesorët. Vërtet kemi fat që universitetin ton e kanë themeluar ndërkombëtar, institucione, universitetet të Amerikës dhe të Europës, me që rast të njëjtit vinë për të ndarë përvojën e tyre me studentët e Universitetit Europës Juglindore. E njëjta ndodhë edhe për stafin tonë të cilët kanë pas mundësi magistraturën apo doktoraturën, do një specializim të kryen në këto universitete, me që rast përvojën e ndajnë me studentët e Universitetit. Kemi të tillë të cilët kanë mbaruar në Maqedoni dhe shtetet përreth, janë fytyra publike eminente të cilët kanë përvojë në jetën publike, në institucione qoftë qeveritare, jo qeveritare apo organizata të tjera. Nëse jeni student Universitetit Europës Juglindore, mund të kyçeni në organizata studentore, në këtë rast janë parlamenti, asociacioni studentor, avokati studentore dhe klube studentore që përpos mundësisë studimit, ju domethënë merrni edhe përvojën e të qenurit student për ta shfrytzuar maksimum atë. Pas këtij slajdi, zakonisht vjen rubrika ku ne themi a keni ndonjë pyetje. Mirë po me qenë se është rasti, do me thanë që tani ju nuk mund parashtroni pyetje në këtë kohë, kjo nuk e ndalon mundësin ju të na kontaktoni neve, stafin e universitetit, qoftë në përmes e-mailave, telefonatave, apo thjesht pas përfundimit të virusit vini dhe të na vizitoni. Do me thanë, ne jemi të hapur për t'ju ndihmuar në çdo kohë. Shpresoj që kjo video të ketë arritur t'ju japë përgjigje shumë pyetjeve që ndoshta thash në fillim juve ju sillen në kokë. Sidoqoftë jetë, vendoset të studioni, mos studioni, të shpërnguleni jashtë vendit, çka do që tjetë zgjidhja juaj, se në fund është jeta juaj, dhe jeni ju ata që vendosni për jetën tuaj, ne ju urojmë shumë suksese në jetë, në karrierë,
dhe mbi të gjitha shëndet. Ju faleminderit që ndajtët kohë, na ndoqët neve edhe suksese. Faleminderit.